Kjo është baza më e vjetër ushtarako-detare e botës, që vazhdon të funksionojë akoma. Të gjitha biten kur u them. Por po të pyes ty, a ekziston në vallë një bazë tjetër ushtarako-detare antike që vazhdon të funksionojë akoma? Ndoshta keni të drejtë. Shikoni pamjen për rreth. Aty thonë se ka kaluar Cezari. Edhe sot quhet qapa e Cezarit. Në shekullin e 15 turqit me dekret posaçëm e shpallën bazën Pasha Liman. Do me thënë limanin kryesor për pushtimin e Europës. Ky është vari i komandantit parë turk. Vari i Pashait Plak, kështu quhet. Baza ka qenë kaq shumë e rëndësishme, sa që romakët ndërtuan për oficerët e garnizonit të tyre një teatr antik. Pikërisht këtë që po zbulojmë ne. Ja, kjo plak me mbishkrime antike ka mundësi të jetë e princi shqiptar Aranit Komneni. Për një kohë të gjatë baza ka qenë e tija. Ka plaka me mbishkrime normade, turke. Baza është 2400 vjeçare dhe pasqyron në një farë mënyre gjithë historinë e luftrave që janë bërë në Shqipëri. Kush është shefi i arkeologëve këtu? Unë jam. Urdhëro. Faleminderit. Urdhëroj largimin e menjëhershëm të arkeologëve nga baza ushtarako-detare e Pasha Limanit. Baza shpallet e mbyllur. Komandanti i bazës, Mujo Bermema. Hej, marinat! Prit! Mere, do vi da unë deri në komandë. Shikoni këtu. E pat punën me sovjetikët. Shoku komandanti i bazës? Po, unë jam. Unë jam shefi i arkeologëve që po punojnë për zbulimin e teatrit antik. Kam ardhur të ankohem për këtë urdhër që posa e mora. Nuk e kuptoj çdo me thënë kjo. Por sa filloi të na ecë puna mbar dhe ju më njëherë na urdhëroni të thyem qafën. Mos u nxehni. Kështu nuk keni të drejtë. Si? Nuk keni të drejtë. Ju e dini se midis nesh dhe sovjetikëve ka plasur një konflikt i hapur. Sot u shpall në shtyp. Ky konflikt i madh ideologjik e shtetëror do të pasqyrohet, padyshim, bile në mënyrë të ashpër edhe këtu. Ka kohë që ka filluar të ndihet. Incidentet, provokacionet. Diçka kam dëgjuar. Po nuk e kuptoj ç'punë kanë rusët me arkeologët. Territori i bazës është yni. Tu është e gjithë natëresa. Kjo është një bazë shqiptare. Por sovjetikët duke përfituar që disa nga nëndecet janë përbashkëta, janë përpjekur ta kthejnë Pasha Limanin në një bazë të përbashkët. Do me thënë sovjetikët pas kër kanë ngullur këmë që ne të largohemi. Merreni si të doni. Fakti është që për shkakun tuaj ata kërkuan të sillen një ekip gjoja për studime sismike. Në të vërtetë ky sjepet si një ekip spionësh. Kur ne refuzuam hyrjen e tyre në bazë, ata na thanë: "Po arkeologët tuaj pse punojnë këtu?" Si guxuan të thonë këtë për një punë kaq fisnike si arkeologjia? Do me thënë ne duhet ja mbathim. Duhet largoheni. Kjo është për të lojtur gamendja. Të vjen një urdhër nga fundi botës që të thotë largohuni.
Unë jam arkeolog. E pastaj? Ne po zbulojmë një nga teatrët më të vjetra të botës. Në atë teatr ndoshta është lojtur Prometeu i Eskilit. Kurse ju kërkoni që ne të largohemi. Sa turp! Si fat? A përsëritni një herë atë fjalë? E përsëris që ç'kem ta. Sa turp! Doma! Petja shënoje këtë provokacion të ri që na bëjnë shqiptarët. Pa përsëriteni? Gjithë ditën e përsëris po deshe. Sa turp! Alo? Jam Ujo Bermema. Sa po morë njoftim për mbritjen e kontingjentit të ri të ushtarëve sovjetik? Ata do të këmbehen me ushtarët e vjetër. Duhet të zbatojmë të gjitha udhëzimet. Ushtarët sovjetik duhet i numërojmë një për një. E të mos lejohet të zbresën për asnjë ushtar i tepërt për mbi shifrën që kemi rënë dakord. E qartë. E jam më mirë të shkojmë tek bregu. Ndrimi i ushtarëve tanë do të bëhet pas disa minutash. Kështu që numri i dy palëve do të jetë absolutisht i barabartë. Grupa! Za mной stanowisk! Ravnjajs! Birra! Ragam! Arsh! Grupi! Volon për tre mbas meje, blidhu! Elena Mihajlovna. Nuk e kuptoni se së shpejti këtu do të bëhet ataja. Mirë nëse në ka zënë halli. Po ju që kërkoni këtu? Përse nuk largoheni sa më parë? Ikni që këne, ikni. Së i frikshëm jeni. A i pat ushtarët që mbritën nga dy palët? Po, A i pat fytyrat e tyre, bajonetat? së i të mërshëm që jeni. A i lexuat gazetat e sot me shqiptare, a dëgjuat radion? Largohuni këtë Elena Mihajlovna. Të gjithë shkojnë e vinë. Vetëm ne mbetëm këtu.
Askush nuk të kupton në këtë mbëtir. Sergej Ivanović, seriozisht e keni? Që më shikon ashtu, Sergej? Jelena Mihajlovna, ju që bëni këtu? Që punë bëni ju në këtë ferë? Vëndi ju është largë që kënej, shumë largë. Larkoni këtej sa nuk është vonë. Tragedinë e kemi në këmbët tona, si nuk e shikojmë vallë. Së shpejti ne do të shqyem njëri tjetrin këtu, si oktopodët. O, Zot, s'do të roposemi në këtë vend, dhe s'do të marrë vesh njëri se ç'njallë. Në këto kushte, përpara sulmit organizuar e antimarksist të Krushovit e të atyre që pasojnë, përpara shpifjeve të rrëvimeve që kanë për qëllim diskreditimin e partisë tonë, përpara rrezikut për fatet e mëtejshme të unitetit të lëvizjes komuniste e punëtore ndërkombëtare dhe të kampit socialist, Bile mund të thuash faqja është për Saduta Nacional Shqiptare. Ajo me fakte e dokumenta do t'i bëjë të njohur gjithë lëvizjes komuniste e punëtore, si dhe gjithë opinionit publik ndërkombëtar, se si qëndron e vërteta mbi marrëdhëniet midis Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik dhe Partisë së Punës të Shqipërisë. Lufta që imponohet partisë dhe popullit tonë do të jetë e gjatë dhe e vështirë, por vështirësitë nuk kanë premur kurrë partinë dhe popullin tonë. Partia dhe populli janë kalitur në luftë kundër shpifjeve e komploteve të shumta e të vazhdueshme. Ata nuk do të përkulen e gjunjëzohen as përpara tregimeve, sulmeve shpifse, shantazheve e presioneve stanistik të Krushhovit e atyre që pasojnë. Partije po, në unitet të qenikës si kundërhera, do të shojnë për të vendosur dhe do të fitojnë... Është e vërtet ajo puna për Bashkimin Sovjetik? Po Xhaxha, është e vërtet. Krushovi tradhtoi. Ne do të fitojmë sepse nuk jemi vetëm. Me ne janë komunistët e gjithë. Po ne nuk presim shumë Xhaxha, apo jo? Ju me siguri punoni në zyrat e partisë. Po. I thoni partisë se neve këtu na ka të gjithëve. Mjafton vetëm një fjalë të na tregoj. I thoni partisë se barutin e kemi të thakë.
Si e Besnik? Shkrimi mbi zbulimet arkeologjike mbeti për gjysmë. Baza e Vlorës sot u shpall e mbyllur. Ati armiku nuk është ballë për ballë vetëm me ide dhe fjalë, por edhe me armë. Ha Bedrie, i hoqet gjitha? Qyqja, të gjitha me i hera çuna. Ato që janë për të heqe, i heq me i herë Bedria. Alo? Po, erdi. Besnik? Zana? Alo? Na Zana. Gjithë ditën sot radio dhe televizion e kam folur kundër ushqimit. Edhe neve na bën një mbledhje të gjeruar sot. Gjithë këto ditë mendjen e kam pasur tek baza e Vlorës. Nuk e di se ç'kam. Duhet këtë qenë diçka jashtëzakonshme, apo jo? Kur u ktheve ti më kujtohet. Në aeroport ishe krejt ndryshe. Me njëherë ndjeva se kishte ndodhur diçka. Po kurse si nuk më shkoj mendja tek prishja me sovjetikët. Po në mos, Besnik. Ti akoma nuk më ke treguar asgjë. Zana, dëgjoj. Mos më vëre. Unë jam i tronditur. Unë isha atje, në epiqendër në Çarës. Më kupton? Në epiqendër. Toka shëmbuj aty ku se prisje. Hapeshin befas, kropa, hone, umbella. Shpërthenin gazet sulfurike të merrej fryma dhe rreshin sytë. Atje ndihej gjithë lëkundja e globit. Zana, ti duhet më kuptosh. Ishin disa gjëra që nuk mund t'i thosha dot më parë. Po, Besnik, të kuptoj.
Nesër, nisëm ushtar. Ashtu? Ku caktuan? Në bazën e Vlorës. Do me thënë atje ku janë rusët? Po. Më prit pak. Atje në Vlorë një ndesh plot tension. Sa mirë që u ktheve. Do të ngjitesh lart? Jo, se është vonë. Sot baba ju vizitua dhe kam frikë mos ka diçka të rëndë. S'është e mundur. Të dielën do të bëj një seancë rrezesh. Ka ardhur një aparat i ri kobalti. Si s'më ke thënë më parë? Ndoshta është diçka e parëndësishme për jetën. Janë këta ish borgjezët. Sikur kanë filluar gjallërohen. Kanë shpresë se mos ndodhë diçka. Por e kanë të kotë. Natën e mirë. Natën e mirë, thanë. Mirëmbrëma. Për cilën dhe për shkallën, thonë natën e mirë dhe është duken si hije. Pra pa djelit të vini, natën e mirë, natën e nëzirë. U rritën djemë të raba, u rritën, u bërnë bura. Sigur s'me besohet. Gjithmonë më duken fëmijë. Janë më të zotët nga që ishim ne. Njëri ishte në Moskë, ballë për ballë me Krushovin. Tjetri shkon pas Aliman me armën në dorë. Shoh komandant, detar Struga paraqitet. Mos e turprova Barnbir. Ç'është kështu be? Nesër nisëm ushtar për në bazën e Vlorës. Ashtu? Sa mirë.
Na, more, Vlad. Po, kjo është kamion ushtarak, mo Xhaxho. Ushtarak jemi të gjithë në të shtetë. Ku veni kështu, more, ti? Në Pashaliman, Xhaxha, në bazën ushtarake. S'ta mbushin syrin? Ndizë jërë, Xhaxha. Si të quaj? Belur gjeno madhe me quaj. Dhe Xhaxha Belur. Ti me siguri thua me vete, po. Këta që liminj do ta mbrojnë bazën. Sa të djallëzuar që jeni, bë. Jam I vjetër unë, more. Mos ma vini, re. Vetëm një gjë nuk më pëlqen mua në këtë luftën e sotme. Nuk më pëlqen mua ato veglat e shumta. Që thonë atyre radara, radara, ku të disu. E sidomos nuk më pëlqejnë telefonat. Po s'pret luft me telefonat dërba. Me telefonat bën dashurit, bën me telefonat. Keni dëgjuar gjë për Selam Musan? Po e dim, kemi bërë shkollë. E ja, unë, Belul gjeno madhi, e kam parë me këta dy sy, e kam parë. Po s'mori njërin telefon Selami, more një. Po vali u rëvit topin nga gryka, edhe atje u vra. Ja, pra të vlorë ku po veni ju vraj. A telefonin e pas ke shumë zë? Zët e ka. Së është për bura telefoni, more. Largo. Je thone ju, kam folur një herë në telefon me plakën në Tiranë. Belu, që ke pësuar, më tha. Që është e I zë që të vje kështu si I mizës. Ke qenë Belur, mos më folë, më se më vjen për të qarë. Po nuk është për bura telefoni, more djetë. Ja, të më thot mua në njëri, o Belul gjeno madhi, idhëm në sulë. Jo, nuk idhëm. Idhëm, tutje. Se me atë zeqën feti ashtu mua do hidhëm në formulë. Kurse, për dashuri është ta mama, pa jo? Sa të për dashuri në shpi për telefoni, më rejtë. Ja, Vlora. Vlora, qëra. Vlora. Shikojni Vlorën, djema, shikojni. Moj Vlore, moj Vlore, bukur në tropë. Moj Vlore, bukur në tropë. Skele para në Evropë. Ç'bëhet kështu? Pra poshtare Elena Mihajlovna. Thua se nuk mjaftonin ata që ishin këtu. E të mërshme. Nga Tirana jeni? Po. Para një ore mbriti një kontingent I ri detarë sovjetik. Po I varë ati që është. Aha, është varri Pashajt Plak. Kështu I thonë. Ka qenë komandanti I parë turk I bazës. Po tani, ç'bëhet me ta? Tani bën sqarimet e rastit. Tanët jam mbledhur në sallën Matan. Ju keni ardhur këtu si ushtarët dhe oficerët më të zgjedhur të ushtrisë sovjetike. Sepse kjo bazë është sot pika më delikate e të gjithë kampit socialist. Ju ndofta e dini se kohët e fundit
shqiptarët kanë ngritur krye kundër Bashkimit Sovjetik. Nuk po pyesin më për ne. Ata po bëhen gati e të shkëputen krejtësisht nga kampi i socializmit. Ne jemi një shtet i madh, e i lavdishëm, dhe nuk do të lejojmë në asnjë mënyrë të poshtrohemi nga Shqipëria. Shqiptarët duan të na dëbojnë neve nga kjo bazë. Ky do ishte turpi më i madh për ne. Varet nga ju që ky turp të kthehet me çdo kusht në lavdi. Duhet t'jeni gati për gjithçka. Kjo bazë, me gjithse në tokë të huaj, është e jona. Ne jemi këtu si në brigjet e Volgës, të detit zi si në stepat tona. Dhe bazën nuk duhet ta lëshojmë deri në vdekje. Kjo bazë u krijua për mbrojtjen e kampit socialist, për mbrojtjen e komunizmit. Por ju e dini se Bashkimi Sovjetik e tradhtoi komunizmin. Pra ne jemi këtu krah për krah, jo me ushtar miq, por me ushtar armiq. Partia dhe shoku Enverna e besuan ne detyrën e madhe të mbrojtjes bazës. Sovjetikët mund përpiqen për pushtimin e bazës, por ata mund ta bëjnë këtë vetëm po të shkelin mbi trupat tona. Këtu gjendja është e rëndë, edhe mund të rëndohet edhe më. Ju jeni ata që atë dhe u caktoi si herojet kësaj baze 1000 vjeçare. Ajo është pjesë e Shqipërisë, dhe do të mbetet e tillë në jetë të jetëve. Erdhëm. Hajde. Çka ndodhur? Ç'është? Në pasha sot erdhën prapë pushtar të rinj. Ashtu? Po, u tuam së bashku në një kamion, po se si mu dukën, si çunak mu dukën. Se ashtu duken ata. Po luftën tin ta bëjnë ama. Pastaj po pse jemi ne këtu? Se si s'më besohet në ato telefona mua. Kam frikë se mos na i marrin bazën rusut. Kur? Kjo s'ka për të ndodhur kur. Për bazën e Pashalimanit bëhet hataja. Proces verbal i incidenteve të ditës së sotme. Mos e njoftuat? Sigurisht. Aq më tepër që kjo po ndodh në prag të manovrës. Po, pas një javë kemi manovrën e fundit. Shoku më janë. Jo sola proces verbal të dy incidenteve të ditës sotme.
Situata po acarohet çdo ditë. Po... Luftë nervash. Ata mendojnë se mund të na bëjnë presion psiqik. Sonde të bëjmë një mbledhje të oficerëve dhe detarëve komunistë. Duhet kemi kujdes ditën e manovrës. Është manovra e fundit e këtij viti. Sidoqoftë, unë po vë në dieni aparatin e Komitetit Qendror për gjithçka. Shoku Struga. Shoku Struga. Çoni ju lutem, seanca mbaroi. Atëherë të vini ditën e ejte, po në këta orë. Pas 2 javësh do shohim përfundimet dhe ndofta nuk do jetë e nevojshme për seanca të tjera. Faleminderit. Ditën e mirë, doktor. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Erdhën radiogramet të tjera nga Moska. Mos si marrë vesh të urdhra. Gjithçka është e paqartë. Pas nesër është manovra e fundit e përbashkët dhe unë nuk di çfarë duhet të bëj. Nuk kuptoj se çfarë të bëj me këtë bazë ushtarake. Ta pushtoj? Apo ta braktis? Dhe ky është shansi i fundit. Ndroj të më vi një urdhë i tillë nga Moska. Qartë, prerë. Zheleznov, baza është pjesë e pandare e Bashkimit Sovjetik.
Atëre po. Atëre ta marrë veshe tër bota kush është Gjeleznovi. Thonë se kjo është një ndër bazat ushtarake më të vjetra të botës. Në mos me e vjetra. Këtë ti di shqip pa më lexon në gjë. Unë e kam lexuar. Është me të vërtet një bazë shumë e vjetër. 4 shekuj para Krishtit. Në tokën e saj janë përleshur Cezari, Pompeu, mbretërit normand. Po ja, pikërisht kjo është ajo që më bën më tepër nervoz në këtë bazë. Vjetërsia e saj. A më kupton, Pete, për mua është e padurueshme të mendoj se kjo bazë ishte edhe atëherë kur shteti rus, kur Kremlini u nilasht, as që ekzistonte fare në të botë. Ju kuptoj fare mirë, komandant. Një bazë 25 shekullore është me të vërtet një vjetërsi e llahtarshme. Personazhet që kanë luftuar këtu, vetëm një hap i ndan nga heronjtë e Homerit. Prandaj edhe detyra ime këtu është e lavdishme. Po. Gazetar? Ju kuptoj. Në Tiranë pas kam mbritur një gazetar sovjetik që do të asistojnë në manovrat e përbashkëta. E duhet jetë me rëndësi gjë sa mjaftuar mua. Arben Struga! Unë jam! Ju kërkojnë komandë! Detar Struga paraqitet. Ulo. Ben, ti e di që baba yt ka qenë sëmor. Për të bën çmos. Ai ishte një luftar besnik i partisë. Me vdekjen e tij ne humbëm një shok të shtrenjtë. Është djalë i vogël, ushtar në Pashaliman. Pyete disa herë për të. Si është gjendja aty? Ashtu? I pëlqente bisedat për bazën. Gjithë një me rakosi. Unë ashtu e mbaj mend gjithmonë. Bëj merak për çdo gjë që kishte lidhje me shtetin.
Здравствуйте. Здравствуйте. Nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Do të jetë këngë e re, këngë lufte. Po. Ndëgjo si shtronë. Vlora, Vlora, gjemën klithma për diri. Ata po këndojnë një këngë provokuese. Si? Janë të këngës janë një thirrje hapët për ndeshje. Ashtu? Po. Ja do të bëhet baza jonë, ja do të bëhet shkrumpehi. Do më thënë ata po kërkojnë shërë të parët. Po. Do më thënë po bjen vetë brenda. Shpet, Peter, të shëndisimi aty kam të ri. Si urdhon. Shkruaj. Ata po na bëjnë në hapur thirrje për luftë. Po nëse është një këngë e vitit 1920. Ashtu? Po. Thonë se jemi dhe shumë nervoz. Nervoz ne, e? Bashkimi Sovjetik ka ushtarë me miliona. Ne jemi fuqia më e madhe ushtarake në botë. Nervoz janë ata. Pikërisht, prandaj e këndojnë. Ata janë të çmendur që nuk na e dorëzojnë bazën vetë. Të çmendur janë. Alarm luftarak! Alarm luftarak! Sfatoni manovër. Hayri, bozdu. Hayri, bozdu. Thellësia 40, diferenti 15.
keni krye kundër nesh. Çfarë? Më falni që po ju flas sinqerisht. Unë I respektoj popujt e vegjël. Megjithatë ka një ndarje pune në këtë botë. S'di si ta them. Nuk I kuptoj. Ja të marrim çështjen e fluturimit. Jo të gjithë mund të fluturojnë, apo jo? Mos më keq kuptoni. Unë e dua vendin tuaj. Ju keni një shpend në flamur, një shqiponjë. Shqiponja tregon aspirat fluturimi. Megjithatë, çfarë megjithatë? Më dëgjoni qetësisht. S'dua t'ju pyej. Por në kampin socialist duhet të ketë rregull dhe jo rrëmuj. Unitet. Pra se I cili në vendin e vet. Mos duhet që dikush të fluturojë dhe dikush të zvarriset. Nuk jemi për zvarrisjen. Por sidoqoftë, uniteti s'duhet prishet. Ne njëherë ju kundërshtuam në mbledhjen e Bukureshtit. Dhe ju bet si bish. Bindje pa kushte ndaj jush. Ky është uniteti. Grupi 4 silurus të tërhiqet me shpejtësi në rajonin e mbrojtjes. Torpednika terapi I ti v rajon Abroni. Da, jasno. Ju e filluat blokadën e Uris, na pret grurin. Po më habisni, ne e japim grurin dis. Ju fola ashtu pakën parë sepse unë e dua vendin tuaj. Ju jeni një vend krenar dhe I lavdishëm. Megjithatë në kampin socialist duhet të ketë rregull. Mos vall krenaria jone, prish rregullin e kampit. Në ndecet deportojnë thellësit konvojt armik dhe ta zgjesojnë atë plotësisht. Podvodni lotki, wypełniać warianty C3. Konvojt armik dhe ta zgjesojnë atë plotësisht. Хорошо. Unë kam vrarë një njeri. Nuk çuditeni për këtë? Jo. Në qoftë se keni qenë vërtet aviator, mund të keni vrarë jo një, por qindra. Jo në luftë. Unë kam vrarë një njeri në paqe. Ashtu? Po. Pikërisht unë aviatori Sergej Romanchevski. Ish komandanti një aerodromi ushtarak. Para 2 vjetësh dhe pikërisht në 3 tetor, në orën 16:20, dashur të vritet një njeri, sepse deshe të fluturonte. Ai ishte një teknik I mrekullueshëm. I njihte avionët më mirë se konstruktorët e tyre. Me sa duket kishte dëshirë të fluturonte. Të fluturonte një herë dhe vetëm një herë. Dhe kështu atë ditë të 3 tetorit, pasi mbaroi kontrollin e një aeroplani, u hodh befas mbi të si mikalin e vdekjes dhe u ngrit në ajër. Fluturonte kështu si këta. Lëshonte krip magazimi dhe belbëzonte si I deu. Por ai nuk e ulte dot aeroplanin. Vërtitej mbi aeroport dhe nuk e ulte dot. Ishte rrezik të përplasje me aeroplanët e tjerë, mbi ndërtesat e aeroportit, mbi depot. Ishte si një përbindje shkëturues. Atëherë unë që isha komandanti I aeroportit, dashur dhe ta qellonin me kundra error. Dhe ashtu u bë. E godita në verë sua. Ish mirë në tokë. Dhe dashurua pas qiellit. Dhe qielli e vrau.
rësua. Ju na kërcënoni se do na rrëzoni po të fluturojmë lart. Me dhimbje, vëlla. Me dhimbje. Çuditem se si miqësia jonë patë një fund të tillë. Me qenë se ju me miqësi kuptuat në nështrimin, ishte natyrshme se kështu do të përfundon. Ju e filluat goditjen të parë. Me mbrojtëm pavarësinë, marksizëm, leninizëm. Jam 105, jam 105. Asnjësora objektivin. Ligjën. Jam 105, jam 105. Asnjësora objektivin. Ligjën. Kundër partisë nën, kundër partisë tonë. Dhe kjo është një lloj sikur birit qelloi nënën e vet. Pikërisht këtë ju nuk arrini ta kuptoni dot kurrë. Për marksizëm leninizmi nuk ka parti mëmë dhe bi. Kursi 225 gradë. Jest! Kursi 90 gradë. Ju kuptova. Transmeton. Zbatova manovrën. Kthehem në bazë. Kursi 225 gradë. Jest! Kursi 90 gradë. Kuptova. Kursi 225 gradë. Kursi 90 gradë. Kursi 225 gradë. Kursi 90 gradë. Jam 105, jam 105. Jam 105 objektiv. Jam 105. Jam 105. Diçka po ndodh me nëndecën 105. Çfarë? Nëndecja 105. Nëndecja 105. As një devijim nga itinerari parashikuar. Jam komandanti Bermema. Nëndecja 105. Nëndecja 105. Si më dëgjon? Lidhja u ndërpre. Çfarë ka ndodhur? Nëndecja 105 po ecën dhe të hapur. Nëndecja 105. Nëndecja 105. Jam 105. Jam 105. Asnjësora objektivin. 105. Что вы делаете, хлопцы? Убирать воду! Что там случилось? Kursi 225. Kursi 90. 225. Nëndecja duhet kthehet në bazë. E nëse nuk kthehet, atëherë ju jeni një grabitës nëndecësh. Dhe do përgjiheni përpara gjyqit ushtarak. Kursi 225. Kursi 90. 225. Lëshoj timonin. Edhe ti lëshoj timonin. Nëndecja duhet kthehet në bazë. Nëndecja është e jona. Nëndecja është shqiptare. Nëndecja 105. Nëndecja 105. Si më dëgjon? Jam 105, jam 105. Ju dëgjoj shumë mirë, po lundrojmë drejt bazës, marrje. Jam 105, jam 105. Ju dëgjoj shumë mirë, po lundrojmë drejt bazës, marrje. Ju kuptova. Ju lumt. Më në fund. Что? Заставили оружием?
Manovra e përbashkët mbaroi me sukses. Incidenti me nëndecën 105 ka një kuptim të madh. Prova e tyre dështoi në sajt e heroizmit të detarëve tanë. Kur e panë që dështuan, ata deklaruan se ndrimi i kursit në ndecës ishte një rastësi ose një udhtim i komandantit. Bile ata e dënuan komandantin. Por kjo është një gënjeshtër. Incidenti me nëndecën 105 tregon se konflikti ynë me sovjetikët ka hyrë në një fazë të re. Bëhuni gati shok për acarim të mëtejshëm. Barometri s'parashikon veç se fortuna. A ka mundësi të ma thrisni pak Arben Strugon, ju lutem? Arben Strugon, e kërkoj në postoblok. Jelena Mihajlova. E mahnitshme. Indiferente si gjithmonë. I tmerrshëm. I frikshëm si gjithmonë. Si është buri juaj? Lumtur Ivan Graçov. Beti ditë e natë më nëndetse. Po thuaj se nuk e shikoj fare. Kurse ju atë bitëm i shikoj vazhdimisht, Sergej. Unë nga dita në ditë pres të vit transferim. Po ja u them juve si sekret. Mo, nuk më ka në sytë mi. Ashtu? Kush e di ku do më degdisin kur të kthehem. Ja larg se që duk më gadani, persirë e zeze trishtin. Shkëngë të trishtushme që këndoni. Po iki, atje unë po shkoj një termin. Që është kjo muzikë? Sonde është e shtunë. Ju po shkoni në klub. Atje vallëzojnë. O, Zot! A
ka vallë të shtuna në këtë skaj të fundit të botës? Ka Elena Mihajlovna, ka këtu çdo gjë. Të marta, të premte, bile dhe të shtuna. Vetëm se të shtunat kanë një cilësi të veçantë. Këtu çdo shtun mund të jetë shtuna e fundit e jetës tonë. Mjaft. O, Zot, s'do të vdesim në këtë humbëtir dhe s'do të marrë vesh njeri. Kjo është Helena e Trojës. Kështu i themin e këtij. Когда иду я под Москвой, где память мятает трава, природа шепчет мне с тобою свои приветные слова. Природа шепчет мне с любовью свои приветные слова. Konjak do marrësh? Cigare. Aha, cigare. Kujtove se do të pije konjak. Jo. Россия, родина моя. Россия, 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 родина моя. Давай, давай, Вишка, давай. Вдали рассветная полоска, осеем пламенеет горит. Моя знакомая березка мне тихо-тихо говорит. Моя знакомая березка мне тихо-тихо говорит. Usta cigaret. Россия, As unë nuk e ti. Po sot kam vendosur të bëjmë zurqe. Po pse do thuash? Kot? Në të vërtetë kam një shkak. Россия, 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 родина моя. Ja sot mora një letër nga Moskë. Me e dash. Letër normale. I dashur Jurëçk, sa më ka marrë marë, e tërci e vërci. Të përqafoj e të puth, e tërci e vërci. Gjithë shka në rregull, vlla, por me gjitha të shpirti si kur më ndjen diçka. Sa po mbarova se lexuar i letrën, thash me vete. Tanjoçka më ka tradhtuar. Tradhtojnë vëlla femrat, tradhtojnë. Si që ka thëmë Pleanovi, o tradhti, ke emrin grua. Pse është përjashtuar të kjo një antare byros politike? Më duke se dhe ajo ishte si Tanjoçka ime. Nuk e di. Si nuk e di? Ti e di, por nuk do të ma tregosh. E që pastaj? S'dua të tregoj. Po pse? Ja pyetëm ti mua për byron ton politike, dhe unë ato që di, do të t'i them të gjitha. E që më të dohet byroja juaj politike? Natyrisht, po me qera fjale. Ja pyetëm për shembull për Bulganinin, dhe unë ato që di, do të t'i them. Nuk di unë tërci vërci, ta them copë. E që më të dohet mua Bulganini? Po me qera fjale, s'ke qef për Bulganinin? Pyetëm atëherë për Malenkovin ose për Kiriçenkon. Ah, pa shiko, u bëra me rak fordën për Kiriçenkon. Po mirë atëherë.
Pyetëm për Molotovin. S'mund thuar se ishte I parancishëm. S'dua. Po pse? S'dua dhe pik. Kur mos daç. S'di njeriu me këtë hapi zemrën. Shkrepsen. Bëhet kështu. Dikush flet shqip, dikush rusisht. Kulla e Babilonit. Kulla e Satame. Jo! Ka një kufi, çdo gjë. Ju lutem shumë. Tek çdo femër ka një çik Helen të Trojës. Helena Agamemnovna. Ju shkaktare të tmerrëve të luftës, në emër të organizatës së Bashkimit të Krave Sovjetike, ju sjell përshëndetje të zjarta. Mirëmbrëma. Kaloja këtej pash dritë, e thash të kthehem pak. Çuditësh tjera kaq vonë? Natyrisht. Dikur kjo ishte krejt e zakonshme. Tabela e shaut, gurt. Atë kujtohet kur losim gjervon. Më kujtohet. Ja kështu kot kalova. Pak më parë ndjesha shumë I lodhur. Mendoja për fatin e bazës. Ne të dy jemi si ky fandi.
dy koka me drejtime të kundërta. Kur njëra është lart, tjetra është poshtë. Dhe ana sjelltas. Kjo ftohtësi është e tmerrshme. Kjo ftohtësi filloi në Moskë. Ndoftë. Me gjitha të. A nuk mund të qëndrojnë kështu këto dy koka? Si në flamurin tuaj, ku Shqiponja ka dy koka? Po. Por ato të dyja janë koka Shqiponjës. Po pse koka ime çfarë është? Kokë gjarpëri? Atë mund të dini ju. Kush e di sa vjetë ke që dergjesh këtu? Me qindra. Mërzitesh me siguri. Ç'të bësh? Ha? Unë ndoshta kam marrë nga më larg akoma. Nga stepat e Oralit. Dhe ku shikoj varin tënd. Më zë pikëllimi. Ti Zheleznovi toni ka marrë koka herë. Kërkon të bëhet si ti. Beso. Më beso Suleman Sulemanović. Zheleznovi ynë, ty të ka zili. A I kërkon që ti heq bazës emrin tënd dhe ti vër emrin e ti. Ne të dy kuptojmë mirë, Pashaj. Jemi të dy të pikëlluar në këtë humbëtirë. Kurse ai, Zheleznovi ynë që të ka zili, nuk është as hija jote. Ju thirra për të njoftuar se sonte e shumta nesër mëngjes, një pjesë e punonjësve të ambasadës do të largohen. Proa që bë me ndecën 105 gjatë manovrës, tregon se luftën e kemi në prak. Kaq kisha për të thënë.
Po ikin, zonja Nurjan. Po ikin. Po ikin. O Zot. Si erdhi kjo ditë. Ju duhet ta dini shokdetar se gjendja është asaruar shumë. Ambasadori dhe një pjesë e personelit të ambasadës u larguan sot në mëngjes. Tani për i tyre mund të pritet çdo aventurë. Aventura mund të shkojë gjë në përpjekje për pushtimin e bazës. Ju e dini se ata e bën një provë të tillë me nëndecën 105 për të parë se a mund të dirët kollaj nga baza. Ata me siguri e ndërojnë një gjë të tillë, të kenë një bazë të tyre në tokën tonë. Ashtu si romakët dikur, ashtu si turqit, ashtu si italianët. Por bazë të huaj këtu nuk do të ketë kurrë, në jetë të jetëve. Dje në mbrëmje, shoku Enver dërgoi një radiogram drejtuar të gjithëve ne, ushtarëve dhe oficerëve të bazës, me këtë porosi. Atë dheu ju ka besuar kështjellën e tij kryesore. Mbrojeni atë me të gjitha mjetet. Qoftë edhe me jetën tuaj, shok. Ja kam frikën kësaj mjergullës unë o shaqër. Nuk më pëlqen kjo qetësim. Mos ki frikë, Bilul. Djem kanë do din të mbajnë bazën. Po si kur të gjenjenët në i marin bazën. Janë ujtë vjetra ta o shaqo. Leti jenë sa të duan, edhe 100 vjeqarë po deshen, po Pashalimani është më i vjetër se sata. Si do qoftë neve duhet kemi mendjen. Ja, unë them sonde, unë, ti, Gjoni, e të tjere, dalim e të bëjmë roja në uishte. Po si mund të dalim të bëjmë roje, pa lejtë qeverisë? Po pse jo? Qeveria jona është, mërë. Çdo ta thonë. Të dalim që sonde të bëjmë roja o shaqo. Koha nuk përet. Erdhi. Prej këtij radiogrami varet gjithçka. Varianti I parë I përgjigjes mund të jetë urdhri për pushtimin e bazës. Varianti I dytë mund të jetë urdhër për rrëmbimin e të gjitha nëndecëve dhe ikja nga baza.
me thënë, s'ka lavdi. Në vend pushtimit të bazës, na urdhërojnë braktisjen e saj. Po, për ju mos u gëzoni para kohe. Moska në urdhon që para se tikim, të rëmbejmë të gjitha në ndecet e bazës. Aha. Atë dhe ymi lavdishëm. Na propozon një ajto të lëk. Unë eroj i Bashkimit Sovjetik. Eroj i luftës dytë botërore, një hajdut në ndecesh. Alo, komandanti Zheleznov? Po? Jam komandanti Bermema. Dëshiroj të takoj me njëherë. Kur e dëshoni takimin? Me njëherë. Atëre po e pres. Zheleznov, ti kërkon të ikësh. Çfarë? Kaq vjetë miqësi nuk ndajemi do të lehtë. Kuptoj. S'të marrë vesh. Zheleznov, para ca ditësh ti bëre një provë ikje me në ndecën 105. Tani dëgjoj. Në qoftë se ti kërkon të ikësh me forcë ose fshehurazi, unë do të konsideroj si një dezertor dhe do të godas. Si guxon të flasësh me mua me këtë ton? Po e përsëris. Në qoftë se ti kërkon të ikësh, unë të konsideroj dezertor dhe do të godas derisa të asgjësoj. Unë nuk pranoj të bisedoj me këtë gjuhë. Kjo ishte e tepërt. Shkruaj radiogramin, për mos direkt. Ministrisë mbrojtjes. Sot, më njoftuan zyrtarisht se ndodhemi rrethuar bashkë me trupat në bazën e Vlorës. Pres urdhër për çarëthimin. Zheleznov. Jelena e dashur, i gati për çdo çast. Çfarë? Më thuaj çfarë mund të ndodhë? Ky është një sekret i tmerrshëm dhe ti nuk do t'ja thuash askujt. Tregoma. Ne po bëhemi gati të rrëmbejmë në ndesë dhe t'ikim. Që gëzim. Po përsi e ka që i mërzitur? Jelena e dashur, kjo nuk është kaq e thjeshtë. Unë të thash, duhet të rrëmbejmë në ndesë dhe t'ikim. Po sikur t'i linim në ndesit, e shna duhen ne ato. Lenashka, ti s'kupton fare nga këto gjëra. Alo, besnikun kërkoj. Alo, besnik Zana jam. Alo. Alo. Alo, besnik. Alo.
Gaza shpallët në gjendje gatishmërie numër 1. Baterit bregdetare të ishullit dhe ngushticave urdhërohen të godasin pa paralemërim çdo anije ose nëndece që do të përpiqet të largohet nga baza. Ne do të kalojmë këtu? Edhe këtu. Ai do përpiqet më pengoj ashtu siç më kërcënua, edhe do më godas. Atëre do ta godasun atë. Me i manovrim trufeshëm do të kaloj mes bregut edhe ishullit. Do të thrasë në ndim edhe flotën e detit zi. Dhe do të azgjësoj krejt baterit bregdetare nga e majta. Nërsa nga e djathta, vlorën do ta bëj shkrum me hi. Pastaj drejt përpara, në det hapur. Ecni bukuroshet e mia, ecni në ndecet e mia varg, ashtu, asgjë nuk mund nga në lej. Unë me këto nëndece, mund t'i jap një të qarë Italisë, kështu, mes për mes, edhe i në kafshuar Francës në jug të saj, sa t'i kalen të rifrima të Europës. Thonë se edhe ujqit, kur sulmojnë pelat, pikrisht aty, ato pjesë të buta fillojnë të kafshojnë më parë. A dini si kafshon ujku pelat? E qoftë se do të përpiqen të kalojnë këtu, ashtu si deshën të bënin me nëndecën 105, ne do të krijojmë një perde zjarri. Këtu, edhe këtu. Në qoftë se do të dredhojnë në çastin e fundit, dhe do të kthehen nga ana tjetër e ishullit, ne do të qëllojmë njëkohësisht në bateritë e 2 brigjeve tona së bashku me aviacionin. Dhe në qoftë se do të kthehen mbrapsht për të bërë reprezalje si ariu i plagosur, ne do t'i azgjësojmë me të gjitha armët që kemi. Ata harrojnë se kjo tokë është e jonë. Do desha t'u them urdhrin vetëm juve në fillim. Flisni, vëllai. Vetëm dini që unë jam gati të lë kokën këtu, veç të rëmbejnë nëndecet këtyre. Nëndecet nuk do rëmbehen. Çfarë? Tash nëndecet nuk do rëmbehen. Po si, t'u lëm shqiptarëvet? Jo. Nëndecet dhe gjitha anijet e tjera do ndalen midis Shqipërisë dhe Bashkimit Sovjetik. Kështu vendosi Komisioni për Bashkën. Do me thënë do ndahen për gjysmë. Do me thënë Rusia u troq. Do me thënë s'ka mas lavdi, s'ka sërmbim në ndecesh, po ka vetëm ike. Ike. Ju duhet ta kuptoni drejt. Duhet t'u shpjegoni dhe të tjerëve. Nuk kishin si të vepronim ndryshe. Këta janë kaq të vendosur. Po pikërisht t'u armbejmë ne në ndecet me luftë.
Nuk është ka që thjesht. Tu së shpuna për të marrë një teren të fortifikuar. Do të kishim të bëni me një popull të tërë. Unë nuk i kuptoj. Për të coptruall që shikon rreth e rrotull, të ngati të bën shkrum dhe hi. Do ta kërkojmë Vlorë në admiral? Po nuk kemi për ta gjetur më kur, diheni këtë nga unë. Po do brelim në përmes dhe, si që frutët në përshkretir. Kjo është ikje. Ikje. Praktisi Elena Mihajlovna. Dhe mbas teje mbetet Troja.